Pse të kamurit I mbajnë paratë të tyre në bankat zvicerane? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shumë njerëz në mbar botën I drejtohen bankave zvicerane për të mbajtur paratë të tyre të sigurta. Faktorët që I bëjnë bankat zvicerane kaq të besueshme vijnë nga historia e vendit, sistemi teknologjik që përdorin dhe stabiliteti I tyre ekonomik. Zviceranët kanë kohë që I mbajnë të sigurta paratë të famshmëve, aktorëve, politikanëve apo biznesmenëve dhe bankat zvicerane janë shumë të njohura në këtë drejtim. Por, çfarë I dallon ato nga bankat e tjera në vende të tjera të botës? Gjithçka bazohet në historinë e përgjithshme të Zvicrës. Vendi mbeti neutral për shumë çështje kombëtare, duke përfshirë dy luftrat botërore. Pas këtij qëndrimi neutral, Zvicra, e cila zgjeroi sektorin e saj bankar, u bë shpejt një bankier botëror. Qëndrimi neutral ka lejuar diktator dhe lider të ndryshëm politik të mbrojnë paratë të tyre në Zvicër. Terreni malor I Zvicrës u alehtësoi gjithashtu zviceranëve krijimin e bodrumeve sekrete të mëdha. Përveç kësaj, stabiliteti ekonomik I Zvicrës ka ndërtuar gjithashtu besim të thellë në vend. Me kalimin e kohës, Zvicra ka rritur masat e saj të sigurisë dhe ka futur shumë sisteme teknologjike. Në këtë mënyrë është bërë e pamundur qasja në identitetin e klientëve, me përjashtim të një numri të kufizuar personash. Nuk ishte e mundur të mësoheshin emrat e personave që kishin një llogari, aq më pak shuma në llogarinë bankare të një personi. Ndërsa kjo krijoi një situatë të mirë për privatësinë, me kalimin e kohës bëri që shumë kriminal të kontrabandonin para nga shteti helvet. Në vitet 70, midis dy vendeve shpërtheu një luftë, kur kartelet e drogës në Shtetet e Bashkuara I mbanin paratë të tyre në bankat zvicerane. Për shkak të sulmit ndaj kullave binjake më 11 shtator, qeveria amerikane detyroi Zvicrën të ekspozonte llogarit të dyshimta, gjë që e përkeqësoi më tej situatën. Megjithatë, që nga viti 2018, Administrata Federale e Taksave Zvicerane filloi të ndajë informacionin e njerëzve që kanë llogari në bankat e tyre me vendet e tyre përkatëse. Ndonëse do të ishte e gabuar të thuhet se bankat zvicerane janë ende po aq të besueshme sa kanë qenë më parë, ato janë ende shumë të besuara për privatësinë dhe mbrojtjen e aseteve.